Se në gjithë është kënë një hoqë që kanë zërë hafiza. Para se mu bo hoqë në gjami me nëzërë hafiza, ka konë si oficer, si police oficer. Herët. Tha, na vinë kë urdhri, bas namazit sa bojt, ka të shifë në pak që i kom jekër me arrestu. Dhe dhe dylëshim atë kombin, ka shifëshim, ishtishim kombin, 20, 30, 40, sa të mërinshim. E pas ta e mishim, ty që shik e emnin Gjarq, kuku, shloje, a kuptan, se kam vetë parrujt një 2-3 dit. Ty që shik e emnin Hasan, tha kure që lëshim dosjan pjanic, shloje. Ty që shik e emnin Filan, hajdut, shloje ti, teri sa që lojshim një di që ishin gjamin, si shkushin regull gjamin. Dhe thot edhe preja sajta e kuptova që i param dhe qërë zullum i bahon. Edhe preja të rekalon punën, ju ka këthi gjamis, është bohoq, hafiz, vetëm hafiza kanë zërë gjamin. Një prej, dhe thot është një shqiptar që ka del hafiz për i këti i hoqës. E kalzoj këtë, Allah më shëraft, këtë dhe thot paramendojnë edhe njerëzit janë tut. Janë tut, dhe thot që i me mbajt një kaqore mjekër, një sunet të pengamerit sallallahu aleyhi wasallam.